ne kemi një koherencë me qëndrimet programore dhe ato ofertë që i japim qytetarëve, sepse kemi një vlerësim të shumë të ngjashëm për problemet që ka vendi dhe për rrugët e zgjidhjeve. Por pa diskutim ne kemi edhe diferencat tona. E pyet sepse programin e Partisë Demokratike po njohim, kurse të LSI-s nuk e dimë ende dhe nuk e di se ku janë, ku mund të ishin për plaset më të mëdha. Po nëse s'dini programin e LSI-s, atëherë duhet ta bëni këtë pyetje, sepse ajo është paraqitur publikisht disa herë. Kemi bërë trueza specifike për ato që janë prioritetet tona. Ne kemi organizuar ndryshe programin ton dhe ofertën që i kemi dhënë qytetarëve. E kemi organizuar mbi bazën e prioriteteve. Pesë prioritetet keni. Pesë prioritetet, të cilat janë edhe pa negocueshme, kemi thënë ne jesëm në qeverisje të përbashkët. Por patjetër që programin e kemi shumë më të gjerë, programin patjetër që rrok të gjitha fushat e qeverisjes në mënyrë të padiskutueshme. Por nëse ju s'keni dëgjuar që LSI-a ka propozuar programin nga Bebe Jam Bebe, unë nuk e di. Mu ma thojnë edhe njerëzit më të thjeshtë në zonën time. Nëse s'keni dëgjuar që ne kemi prioritet formalizimin e ekonomisë duke vendosur 5% që një rimbursimit të kuponit tatimor, nuk e di ç'të them. Dhe mas, dhe më thënë, mas dhe politik e cila qonë e bugjetin e shtetit në vit 600 milion euro, të cila do shërben pasaj për politikat e tjera që kemi. Kemi gjithashtu shumë të rëndësishme çështjen e prodhimit të vendas. Këtë pyetje nuk është domethënë për të qenë detaje, është pyetje që nuk e dim. A e dim 100 milionë pashërisht? Jo, për 5. Po jo, po ju duhet dini. Këtë nuk e bën Edlira, këtë pyetje e bën qytetari votuesi shqiptar ose dhe votuesi demokrat për atë punë, që është i çuditur domethënë për një diçka të mirëpritur. Koalicion që nuk është natyral politikisht edhe tani palë duan të qartësohet. Edhe në raport me PD-n. Edhe në raport me PD-n, patjetër se nuk kemi asnjë përplasje në këtë gjë.